Why not? Be the nonnas. You'll be the nonnas. Oh, mia, mia, te. Oh, grande, mate. Oh, so tiny, baby. Baba me shok të vetë ha, kur ka me ta marrë. Baba! E, kur kon nga pyetje e Vladi, edhe burrat ma të fort për bikan ngujas. Gru, masu, jep!
Çok iyi. Oh. Oh, Vera, nana, birin annes me durt mia çovan gojtukit. Oh. Joglu, jo, mos u tut. A thua, ka mujta, ba, mjo i kvej durve tyne. Po, jo, i bisën e zes plumi i janë mikut ato. Shqiponje ka, baba. Shqiponje ka, baba, ato. O, i shala, ma dhe zot. Ja, hiq mos nini. Abbas, qo bo? Qik njerë dhe në krismën? Naserit. Mas naserit gjujten, Hasan. Po, zdija kapën ajo, po zbesoj. Qika e? Hinin mrena, me babës edhe në nasmut edhe ftoft. Hasan, mere këtë shoqin ton e po him nod, bur. Jo, ne i kem do pun me këtë shoqin e shodha nuk u hetu në seri. Në kohë se nuk u hetu, natën shkon taj. Po, mos shkoni pa mu, Hasan. Në thirni edhe mu. Nuk shkojmë, mos e bu marak. Po Daniel Pekshyri që është gjendja e të një vit kalëzaj. E po unë i mirë. E ky shoqi, ku shonë Hasan? Abbas, kur shkojmë të nësere, kretë këmë të kalëzu. Na po hecëm e shihu ma vonë. Ani. Hajtë, hecë. U dha marë. Një mërë. I bisa shumë senet kishin bova ki ka të shpet. He zoti hajre baft. Valla non, asna s'pidim kredit. Se baba përpëquat në caba heret, për del, edhe ma dej natën vënd s'po vjen. Edhe ku po vjen i lodhen, po plan me njëher. Për nësejen, u fojlë kënë shumë të dojtë, që e nga marrë. Gjithë shka për fullet, vla, e gjithë kajnë. Po dalë unë pak në përkatun, që marrë vesh në i sen se jo këto sen në po dishi. Jo be djallë re, se dhe halo i lirë s'kall shumë një flama, po të këthejet a pete, tu o për qëtë. Plus tash edhe vanë, po ku kime dalë? Tash jenë bëbëjt në kalëzën krejtë, që shësit të tonë vë qëtu. E be në mami po dalë, se asë pëmë rije do dhajë. Ani, ani dilë, veç më së vëna shumë, se nuk prejsmi për bukë. Jo be se të jetë e rije. Inita, do krisma, mujtë me ditë, ka erdhen? Ka shpia bazit kënë qanej. Kjo është unë më njerë, po s'livrit ke sen. E ti janë një të nëjë sena jo. Po edhe nej, ka ma olla e naltë të folke di shka, po si në mjegull. Po s'po di, si një të krizme të njerë dhe kënej. Qka o folke ashtë? Dikushta që Naseri, ishi këpi burgi. Edhe unë qëta një të? Haj për Naseri në mërdë mirë, po tash bacet a bazë, i gjuën qafë. Po dhe qëtash nuk i heken prej dere. E tjetër se në njëte? Njëta se a njëri qmetit, ati që rajo bora e madhe. Ish dek, mbjeshk. Dhe unë qëta dy a njëta? Me Naserin nuk jena mirë nërme zveti veç, për që të punën e vrasjes kur s'kumpesu sa e ka gisht.
Nasere, mirë ka bo që ujkë për burit. A, për qatë të qmetit, qysh u dek nuk e di. Nasere, halal e kopt, ati të qmetit, isha Allah ka ngrej komën shak. Grua, për dalune ka katundi helbete, apo ni diçka, apo shumë diçka. Ti dil këtë mujsh, po, apo din kush me t'kallzuse? Din, nashta di do kushe. Gjithë kjo katund, din di kush diçka, pa qare. Vish këqyro babë në mufsh me taku në qush bacin Hasan. Bashk me qatë shokin e vetë që ketën. E ata diri tash nërsa kanë morë vesh në i sen. E bilit kalzojnë, kalzojnë ata një edhe ti njëve. Me që nga më shkat marrë, ish vesh me njëherë marrë me në kalzojnëve. Bile, nëse s'mun të qoj e dikan ma shpejt let vjen let në kalzojnë. Ne u vënofësha helbete e... Jem taku me Hasanin e amenajkon tjetëra. Ju... Mësë boni marak. Po qysh mësë mu bo marak, bre. Pas përshet që ka na gjeti qyqet na. Mësë mërzit vino në jem, se vish mazi e tu e bo vetit. Me pia. Edhe sigurisht vënohëm. Po, ju, as më thoni u dha mare mi bo selom Naserita. Ky smetune mi bo selom pi ju shpoe, edhe mos u mërzit një se kthehem unë dikur. Për neve i shkon mirë, me mujt me gjithë shudeka njerë i qmetit. Njerë janë kam silën të menime tjera në përkry, po hala erë të me folë. Asë shokit tonë spikall zona? Dije që na kena dhonë besën. Hala për njerë erë të me folë. Unë ashtë a i rion, po letë nuk mashtronë. Djali fort mu ke dokë prej filimit. Betim jëtë para syve mrej. Atë betim mësë arro kur, edhe nëse një najsen, dije se për qatë betim e dhonë edhe jetën. Pedi, për qatë apo foli shlirë me ty. Po e që unë, se tash njëse të rohët e të shkojë sa ma shpenë ka tonë. Po kësi jarët për shkonë me? Po nëse, ti e din ma mirë. Këta diçka e kanë mshefin prej meje. Ska në faj. Ta është bëtë si jem që ju ka një loknave. Mose arro në jemë në shpenë se nuk e ka rriti kur. Se ka me punu ma fort se ju për këtë ven. Oh, hajde nos!
ka ke kështu fill vetën. O, Sale, ti njëri më ra mje që i kalëzoj unë e ku keshe ka shkoj. O, po ka bon, se të fol me një njëri që se ka pas bjesh ka kur. Shë ti, Allah ile, Sale, as po djenë mare pi vjetëve që i kia, që më shkaj e të fol? O, rujo se i bjen pishmon pse e gjallë. E, mërë, Sale, a din qysh, ti njëtë mire ki, që me qëto budallat kite tua, e bo njerin me kish. E, pi kuj pishman unë e mira? Më stuj më se, pse së më kalzove? O, me njerë si puna jote, bash hitë s'kom qëtë me zgatë më abetin. Hiq. Pse qëfa njeri kesh une, mës me folti? E din ti, bol mirë qëfa njeri e. Qëfar jam? Shpion je, Sali. Që, që si njeri e, shpion. Kadal, kadal. Me që t'pjallë që ka fole, ki me pagu shtrejnët. O, Sali, o, pushka top të boft, Sali. Jo ty, po ketë që aty në veshpionave që jënë si ti. Bash, ecë. Ku po motë s'po s'na poj? Po jam kon të dojt e... Një far gripi e pota e s'jam dojt kërka hiq. Shumë sa në t'ka një kësaj dhe paj po. Niva diçka, amo kejtë se një mora vesh. Hajt sa t'kallëzën shoki po, le njerë se një me motë s'po s'na po. O, bëll rallë shkët e dojt, po kur shkët s'di mu këthuj mu. Si me pas di që u takum. Bashkëm pas nevoj me fol me dikon. Shpia jon, jena kon gjithë vesnika. Fjoj për goje, s'na ka dol. Me bacin, i prisha pun ket. Pse ashtu? Për çka? Unë ket mu i mi dërua një pun, nuk e dëroj kur qysh. Cilon pun mëre, bileta dimës me bëhune. Shpionajën, s'ja dëroj kërkujna. A, mje e ki qëtu. Se pun mat ligë e mat keqë se shpionajën nuk ka. Për që ata jam betu se ka më konë kundra ty në dhejnë vdekje. Pa marë parasysh kush është. Leja ta po, apo më kalëzën kësaj dhe shka u bon? Hajde e të me të kalëzën shoki ty. Hajde. O, po më duke që t'jam. O, bre, më bjeshkën tem. Edhe lisat e molit të më një mojnë. O, se dura kjo tuk, komën e huj. Son e ban. E të tybe, herë të avan këni me të qafën edhe jo. Qa unë asërë se i herë për i herë më duket ma shumë në malë se në shpiki me nejtë. E i zatë një ma.
Ede po ikim. Nata lezik për ne. Që është të kështë? Nasër? Sa shëtë u të pak më duket? A ja të mërë se ty be. Sa në gjanë kërkosh që ka. Plesh ni, dënë më më kori të gjaku. Më zanë më keqë. Se këmë besu që i vjenë këtë ditë, mësë me ditë që ka me bo, e ka me amojtë. Edhe pak me ratë erri, e mësë me ditë ka i ki i rapë të shpisë. O, grani bre, grani. Grani hatë muni. Ej, me detë, ej, me detë. Mirë do ditë ndokët. Allah e përvesë. Qëke e rani, këgja përtë më ka një mu. Merë, babë. E kjo t'i ndëm, kocat t'i ndëm, mirë kjo. Babë, që tash, e ki ma lejtë këtu. Ani? Veç, na ke bo më rak, aj, të haki. Pa ja bre, bo, pa, ti e din që mu plume i hasmit, kur së në më zanë? Jo e di, bire, di, shumë e di. Qërë ti, pak i kësë gjenu krata, si ka qak. Veç, ma shumë, nëna jote, aj, shumë u bo marak, mendoj se të vranë. Kuku, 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 qka i bona vetit, e myta djalin me durët e minja. Birta dhe na pak u bo marak, po po. Pa jo, bravo, pa ti asë më ishe mi kalzu në unë, se ty be ata asë me më po nuk mujnë. Me tri, jo, abas, me tri. Po të bëj bi. Ta më një ndonë mbrek ata këve që ka dhonë bjeshkës. Ja, ta e di. Allah, e. Veç ato të shpia. Atin, pa hirim kanë pop. Se mo, o, veç gju ishin, pa lidhja di këshim e mtut. Dhe gju ishin, pa, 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 se mo, kun, po, nuk më kanë. Pa i ty be e di, unë që ti shpeti e. Edhe malin e nje Hasan kjo, s'kan pas shanca ta me zonë djalin.
Qërë masë... Ti i ri, po... Kur ta ka valen, i qmeti, duhet mi urujt, se të merë me vetë. Ja, Hasan, ju këmë kalëzua ta, e di mirë ky. Vala e parë, e zjarëmit, e ujt edhe hyqmetit, shpeto që aty, që hala për gjujt. Krisit e kosh. Hala për gjujt. Hala për gjujt. E largë, largë, më së bërë margë. Si bjen mendë këtu bile që në gjojnë. O, Allahe, ju këmë thoi herë për ju thamë apet. Që mo ata mund gjallë me dorë me m'kap kurre për jetë. Edhe zbanë me t'kap. Mësë tutë, birë, mësë tutë. Janë t'u afru. Ja. Vëllova janë t'u afru. Ja, ja, birë, ja, ja. Si binë fije që jemi këtu bile. Hiq me rohat punë. Hasan Elu e ka siguru këtë vend ma herët. Ja, mësë mërzit për atë punë. Qëkje e dyta ke ma ngatë, po... Që shko thajrë. E... Hasan... Për që djallë bre, ku shke që ky, a bon me dit, ku sho ky? Vac, unë jam shpati. Që ky djallë, ka hi e ka pështu në selë. Që, që ky djallë, që... Po ky jem një shpati dhe shpati e ku ka mërë Hasan? O, Allahi... Kuro hija dit me rana. Njëherë ku menu që është i tyne. Po, vallaj. Pash është i hyshmit. Vish kur më tha që të selo me kipi i shukit tan, beso mërë burë që mu ka duke si vërë këtë butën ma fali. Preja dit kur imi taku që kemi gjithë plisën në asirit, ma kur s'mu ka duke. Jo, bre shpaq. Pa që faqën e barthë. Kovë gjëthmonë e lumë shpia që të paska ty, e lumë vatoni që kakë si djemë tri. Me ketë juve, bace, ketë venin tonë. Ka është kjo shpi që hini i baci, mëre? E, mëre, bat.
që prej morre sonde. Se di që shkina me mujt me dol para njerëzve, para venit. Ev Hasan ev bu çüş. Çüşü rahat piye mana, çüşü rahat traktüne. Munafika vekçtu. Allah e kjo pun është krejt e bacit Hasan. Abaz. Fol do shok vetmi që i kam shejer atje. E më qitën trak. Veç, mos mendoni se edhe ata se din këtë punë që ju kini ratë trak atyre. Pëllë të di në bob, se ata janë, qështë ta botë se atit, ata janë e hiqmet, e mi hiqmet. Po, po, veç, duri me bëma një, mujnë më rabo domët vëlletësh. Po, vëlloj, bëllë që ato që janë mërbje, shka, Ai ka bot dam të malë kësajde. Po, që ta është vetë qëhet li të merë në e kanë pyqje se. Aba ile, me të vejtë shka në sërë. Hajde. Ka të marë shumë pyqje ata. Ato këtë ishin venë atë e kështë. Haj, zotë jem. Ato këtë këtë kuj e këna po atë njeri. Ky, qëto që janë ngërbje shka. Ky mu kujtë ike. Edhe i thesha veti, kapën të ragë, të mirë ju pas këmëroni, me e shumë konë, taman në nullë, me i zbulu taman. Po, unë kujtoj Hasan, kretë që a i ka bo, edhe djalin të ka vra, edhe lupën të ka marë, edhe malin të ka prej, edhe kretë zizat piti i kanarë. Po, po, vesh nuk e kemë letë. Mosu abit nësë ata e ka ndorë shtetër. Ata shtetin po, veç edhe na, në kofshim që bashkona, kretë njo, s'ta kanë pas lejta sa ta këtë punë. Punën e parë që duhet me bona, duhet në seri me liru për i kësaj barët modhë. Pas për thohë, më nga me bërë të qysha, apo qysh mja bërë. I më marak pak, të shukët një kanë pas më lemru për i shirit, e së më lemru në hala. Po, i bërë të qarë edhe kësaj punë. E po thu, që ata shokët e tu të shirit e në krynë këtë puna? Po, po përbëse që ka mu kryu, se tash mas edhe shpati është dëshmitar. E ka po krejt kush e ka vrat djarin tem, kjo punë ka mu kryu malet. Mira, mira. Ti shpat, që ka mundësh me nga thonë ti? E vas vesh dan t'i marrë dhe dru, edhe kom ju kalëzu krejt më rrën. Po, ne po t'presim edhe në që. E u djallë drangu, a është kjo. Abe, Sali, për pak në iku. Nuk është letë me zonë ata. Edhe keni gabu, e? Se edhe kam gabu, që isha dash me vepru? U dash me lonë do t'i shlirë, sa e vet i shronë graskë. Athi, madhë be, salo e tijebe,
Po qysh po thu Tina po Lojna be? Dalim sonte. Bash. Jo, jo, natën vonë keq është. Dalim bashk, me mu jeti. Okej, okay, besalo, qysh po thu ti, na, po shkojmë. Punën e zenës a mshel e kret. A, kret e ka mshel. Është dek, është rëzu, kryti puna zenës. Edhe ka katun një vet, qështu po thojshin. Kret. Qashtu duhet? Se nuk bën ndryshe, se po zbulona kretna. U qova une. Takomi sonte të vendi, ku shihemi gjithë. Aty jam në kohë. Qitja, qitja një është po të se gati u nëllë. Në me dhe munda që me tja një vajpa. Që? Edhe një përte, ti po një me qka unë dhe qyshë. E, ti shpatë. A bon me në kalzu ti? Qyshë po kretë atë vrasjen? Se edhe këta dy, dojnë me nije, me mësu për ta. Qysh u ponë këtë e bu? Qatë kohë, babën e këm pasë smutë, spital. Edhe ne isha me ta, se u pat likë shumë, e u pat lotë shumë. E, katu në jem, është ka jo u dha tjetër. E... Se anej? Po gjithë që ashtu. Po qatë dit, jo marrë dhe mja marrë do të tesha babës. Jo marrë prej spitali. E kam rakë ne ka u dha juve. E, i kam pa një dy veta. E, me pushk u konë që ky zena. Që diq. E, a i tjetëri kush u konë? Tjetërin s'ka mujtë me pa se u kanë me shpini këtëm. Veç që ka që, që tërsen s'ke pa ma shumë ma. Ka jam këtëm me teshat babës, u zdrit. E qaneta i bregi, e kam një një pushk edhe jam shef shpet në thera. E... A pa ishë në isembile? Kur e kam qukrit ka dale, e kam pa që të zënën. Keme pushë në dorë, e që përthakoj ke këmishën. E, më shpat, më shpat. Gjethë këmë thonë edhe për thomë se Gjaki së shtuj. Asane ka zonë Gjaki. E, këmë, e tjetërin? Pa e tjetërin s'ka mujtë me pas aj nga i kësa mujke. Hitë se pëja? Hitë. Shëshë që s'pas kanë pa ty. Edhe ty kanë mujtë me tjeko. Valla, kam nejtë bëllë gata aty. Dhe e kom marrë vesh se ata janë ikë prej aty vitë. Tani kom dalë prej tërë. Bre, shpat, po ti, ku ke vënuhu dhe për të baba jytë? Bol jam vënuhu atë, te për shumë jam vënuhu. Që ku kam shku, babën nuk e kam gjetë gjallë.
banoj fort. Niko, nuk kam dal hiç pe shpis, veç aty nesh. Hej, bol mërzit shumë kem. Veç edhe ty në ishtu, edhe ma shumë mërzim, bre. Bac, a bon mu qu unë se edhe nana në kom vet në shpije bëhet marak. E, bre, shpat liri shko. Pa që faqen e bardh. Po dhe na për në quna Hasan. Po shkojmë. Jo, jo, bac. Rini u sa doni këtu, se ka të kthej në unë, shkoj i galzoj që në seri është mirë. E, pra, masi ku ka puna kështu, na porrime edhe pak. Pa i porrime, Hasan, po. Porrime edhe pak. Pa dhe bacu, pafshim bak mirë. U dha morë. U dha morë. Zoti trujtë. Dull po mdohet. Erë më rëbat. Dije se për qëto që i to i bon. Ki mira o shumë pishmon. Po vonë ka më konë qatë herë. Këto marët e tua, s'ka me ma unë që më kur kryet. Veç më duhet mi dhonja dhe tërë më shumë se këta. Për që më bënë barabar. Gjev! Oj, Gjev, aje kësajde! Po, po kësajde? Hajde noz! Qyshje, aje mirë? Mirë, qyshje. Ka po lodhësh? Ka pa. Po shpe? Mirë, kret, ko ke mërdhjej noz? Po, ftoft rrugës. Qyshje nga shpia? Mirë, kret, mirë. Fmit, kret, mirë, rahat. Mirë. Shqyqyr, shqyqyr. Ti plakin e vete? Mirë, mirë, shqyqyr, mirë, mirë. Si s'po jenë emranoj non? Jo, qika e me jo, se nuk kom ko, veç unë erdha me apruni përësi. Aj, liko, qërë përësie? Veq isha Allah është për të mirë, se për të keq kryt nga ka mush. Më loj me thonë drejten, unë e keshë në shirë, po më nalë një burë dhe një gru. E ata, kur më rëmbesh që unë e jëmë prej kësa jone, më thanë a munë është më shku dhejtë e shpia Hasanit, mi a që një përësi. A thosë qërë përësie? E ku shken ata, i njofta? Më loj, ata juve për jo njëfshin e, për ja që ishit ju bilmetin. A, po mërë shumë njerës mirë njën. E shka thënë i nëzë, se fort ne kanë hatëri njëve. Po, vëlla, bol fjallët mira e bol për ju dëjshin. Po, më thënë a munë është me shku mi thonë Hasanit, me shku diri të ata, si kishin një falajmi për ta. Mësë për dëj kanë bëllmet, mjë që. S'ma merë menja, se fort serios kënë. Po, për që ato thash po vi ma mirë vetë, se valaj kërkujna s'pi besoj. Jo, s'kifaj. Ani ne i kalzoj në Hasanit si t'vjen. Ani qështu Gjev kalzoj pra t'i Hasanit e une përshkoj se nuk kom ku me nejt, se moti jo m'dal. Heç gajle më s'ki se i kalzoj në po t'i zotit të rujt, që ke arm këtë ftaft e jemu nu më nga kalzoj këtë selam. E djel më i nejt djetë se qështu vësh me qika për jes vetë, djel. Ani, se dal, po qështu njeri me pun, shpi se sene po vi, dokna. Ani pra, ditën e mirë. E selam, Anina. Hajde qika eme. Ditën e mirë. A pe për cilë pak, ti të djera. A, thë shë po s'ka bova ki.
Muj bi, baba ju të tha që po vënona, ama që vënohet ka që shumë se besova. Uve që sholloj në në krejt pun t'jan mirë, se dhe që vënohet dertë s'ko. Bilet na kesh pru, na i lajnë të mirë, e tani le të vënohet e le të rrinë sa të donë. Veç më se mërzitoj në t'i vitin se edhe baba t'ash vjen. Jo mërzit, po veç sa së shtu ndalë shpirti. Allah Hilde, në shka fiton me që si fjolsh? Me fitu kur gjo më i bi, po nuk po që ndrohet mua me nonën. Loj nonë di s'ki faj, ranë është balë. Po do të benon, ka pak më munu me gjithë furtë, e ka pak do të me duru. Po që shme duru, më i bi? Jon të dashtë shpirtin me na në zirë, dhe në këtë sahat. Qëka e mi të hekë? Non e di që dikur ka më bë mirë. Dhe pse, këtë sa në sinë ato i di që ka oto u bë. Veq e di që ka me dollë një lajmë di shka që ka me pështu në asirën për këtynjët e loshëve. Nuk më i pi. Ishala do zote e sa ma shpejt del, se ma kjo zemra nonës po mundët me duru. Ka një heroj nonë do të me minu edhe për ti kanë tjetër. E të vjen tani edhe ty malet. Ja, më i bi. Kur po të rokin dërdet e tua, s'po të shkon menja për kërkande dhe për kur gjë tjetër. E për basin Hasan, shka me thoni nën? A ti që ja vrajtë në djolin, shka me thonë? Oh, më i bi. Po nuk janë krejt njerëzit njësoj. Dikush duron ma shumë, e bon sabër ma shumë, dikush ma pak. Ta ne ka mujtë më kone dhe ma keqë edhe për njëve. O i bi, po na nuk jemi të e ditë ku e kemi e që ka bo vakime djallin. Që ka po dush ma ma keqë, o i nëmë. E shka kishë mbojnë o na jem na? Nëse baci Hasan nuk na kishë besu njëve. E nëse baci Hasan kish menu që Naseri e ka vro djolin e ti për një me. Shka kish mbona atëherë. Uff, bi, veç ajo po na mungon. Veç ajo po na mungon. E ta nëjë kërë më kaldoj baba, që baci Hasan kërë u ka një dit, e i kishton që si shtu ju besu aty në rencav, a besonaj nonë se sa shumë ju më shliru. E ju më gëzu si mullë shu në aseri për burgo të me orën shpe. Bi e pa që na fakën sa më letove me nonën. Se kesh ka luj nona. Apo bjenu i nonë dhe ti pak pusha. Po ku me pushu më i bi. Se dhe je lodhë. Jerë që tu e të mdoj me një shka. Qysh, mërë bo këj vakte, baba ju, iso është hala kërkon? E në valoj për shdë ditë që shtava në. Qatë natë që ki shku t'i datë, zdi që shkom shtu për të ta. Jo, me datën, më tu të zbanë, a më bo marak po ose, a me së përshkojnë për mirë kërë.
Në katon, shka si shtë ndodhë. E qa është do vlo? Maser ish ik mi burgit. Ish ik? Qështu një o valoj. Va, va, bol keq ka ka bo. Ata qënë të hiqmetit, s'pas kanë mja dozullu në shpista. A po ka është baba me nënë? E, këtu s'kan më nërë të zagarët i qmitit. E, bolë keqë për shpita bazët. Pe dite ata ku jam kone, qysh jam, si e lë shë kanë bo. A pe di kena i kush, ku ishë në sere? Ja, është të valojës disen. Nga në nënën, ata të hyqmet, mujnë më ardha këtë të na, po ju nuk banë më tut, asë të që sëmë një zbën një të remë. Zbesaj që vinë këtë nënë, s'kanë që me lypë. Ja, vinë, si të abazi. I zhvra njënë i hyqmetit, atë të që ka rashënë bërë e mëllë, në malë. Qysh i zhvra? Qysh njënë? Kush e ka vra? Qysh të një e vëllë, anë. E kush t'kallëzoj o djoli jem? Po është prendi o i non. Ne valoja i din krejt. Të vërtita të kem. O, oh, hajde mërë njerë, ja pëdin që ki gjinën shpe e janë të prit. Me na kallëzoj di shka, shka o bon, shka o marua. Si mës me posë shpi. Që ki janë është veqë atë e përt. Një të i për të vëllohë. Shqo që e nëzun e gjume se vëllohë e s'ka faj. Shpate jam, më sotot. Mirë është Naseri, me to kesh dhe tash. E ku bët bashk jo? Me bacin Hasan edhe bacin Abbas. Ata najten edhe pak qëta zhvi. Kur s'ka me të haru që t'lajme? Ti mos më haru muve, se për lajme veç t'mira ka me t'pru. Edhe unë për ta tham një fjallë të mirë. Shumë u bo qefi që të bosh. Valahi, të ngajtë jam marrë dhe këtë. Kisha mjë galzu juve, po qëllimin e kisha me të pa ty e sa dhe pak. Shumë falim dhejrit. Shkova unë, se nane jem sigur qutë është të si ti. A ti gje? Natën e mirë. Natën e mirë. Së bon marak se ka mu bo mirë. A ti gje? A ti gje? Thank you.
He, Marsali, Marsali. E këm di që i njeri keqe i poshtër. A më shkë që shkën që ka shkërë. Kur bërse kësha menu? Pru, fare keqe. Njeri, hajde. Hic kisha pas qef me i dalë Saliut dëvërteta që ato fjallë për ty. Lemoj Saliun. A përshe që edhe në shpi nuk është ka vjen? Jo me lonë su në lemë se e vladë e ki. A ma gjithë që ato fjallë i ke thonë qështu? Unë e vladë një mekon. Me hek dorë për ti ishë muj me hek. Vesh një sen po ta thonë. Unë ma përgjësi për to nuk marë heq. Heq! Pikurit kështu? Prej kurit, prej qitashit, prej sodit. Mos je vëm pak. Nuk e diveq, shtirë të koka me pa e vladin që shtu e mos me pas shka mi bon. Mos me mujt shka me bon. U shka u qove ka qenë, djalien? Bol, flajnë ta nëmë. Ma shumë, su marrë ke gjumi. Jo, dhe s'ki faj, me gjithë të telashë në shpi edhe me flajtë. Nëmë. E ku mendoz që me të lashe qpis, mos mu marrë ma. Hiq mos u merrni, me kur gjo mos u merrni. Hiq djali jem, e prom, ketura terri e ju kërkun nuk jeni. Mu, në përkatun gëni mujt me më gjithë. Në përkatun, ty ju me gjithë. Mirë, e ty ku mujt me gjithë. O, burë, veç për me ta fladit që atë shpirtin tonë për t'kallë gjaj drejtë. Dje më konë shëherë, ta jo shemën, apë din shemën. O, kom shku një dy orë lafe mua betë, të mira i kena bo. Lje më i shemën se s'ka hajrë pisaj. Jo me lonë su pëllu se bol hajrë pishishe, valla, qka po dike ajo për këto katunët këtu, unë e lidhje s'kisha pas. Ku din ajo për këtu senzin që ajo kur këtu pari nuk është? Valla, nuk e di qka e të thonë tive që ajo sa po dike si më konë për ditë kësajte. Dole, one... Që ju vi në sen në përgaton ju. Ani, djallë. Ani, gru, ani. Shka do një bëni, ka do një shkoni, se miri kemi kumë. Jo, hiq, hiq, po ti ta kishe nguqët grunë tonë dhe me vakt, sot nuk i kishim pas punë që shtu që shikena, po së mki ngu e qetash. Gru, po mdo këtë imi qu pesh, e kemi me jahongër kryt një një tjetërit. Valoj, na pas në qafa i djallë jëtë, qashtu po të thëmë. Bob, a të shkojë në dejtë e qika e bëtë sta bazë? Te ati gjë, të natë e nëndër e këm po. Ani qka, ani shko rri, edhe javë hek mërzinë është. Ha, qka e me, selami banë Fatime, se qikë të saj shumë, o bama. Ku me i të bretinjeri, te në atë vakë këna prit me fëmijë dhe bilas që të kumni kur je ardhë. Kallë zëtë dishka. Lje që s'po kallë zënë pas me folë, s'po folë ti. Foli, foli, qëta është foli. Po jem të menua dhe s'po dija s'kam janisë. Që
A në tisat mënyrë është ti, po fulion, pra. Falë, begru, falë. Falë së vallohi që farkua ardhë. Njëre e me vetë për arën. Po t'i be mire, Kiti, po... Djeke Noza, ajo gruja i mirit. Shka deshti e? Vallohi shkon shihrë dhe... Ata të shirët e këshin porosit, dishka një porosit një selam, se dishka thaveq që kaq, dimë të kalëzuane. Te ata që e qëjmë bilmetin, a? Bash te ata. Alo, qka ashtu se ata gjithmon me loj me të mira vinë? O, po, valoj, e zotë i rujtë ata. Valoj, ma gatë nuk kalëzaj kur gjoveq një selam, kur gjot tjetër mu së më tha. O, po, valla, ta zoti e rujt, po, tja, po më kalëzën a i sen, a ki shka me thonë? Shka s'ka bo, a ki? O, ti kalëzën vesh për shpitunën, se vallaj në po mëj me qenëru, ma, se ma banë zemra. Po, bedro, po, mire ki te, po, ngëm. Qëtash? Qëka në dosh me t'kalëzën? Kërkuj asë një fjallë, bile, bile, asë fëmijive jo. O, jo, jo, se së fulli, ishëm së banë marak. Naseri, u ikë pi burgët. Që u ikë? Bile, unë i kom një mu. Bëllë mirë kë ka bon. Morët që u ikë, na morën veshë. A për që keni muti, sen s'pas mi dit. Gru. E kom zbulu vrasën agimit. E qysh, kush i shkona i katil, e dora jo thaft. Njëri e shmetit, gru. Kërkuj. Asë një fjallë, a mërën vesh. Gru. Du me t'kallëzur diqka. Jëmë shliru. Me një kallëzëm edhe mu, shliru në edhe unë bile. Gru, e kom nëzirë gjokën e djallit, unë e kom vra. Ti? Po, me qëto dy durët mija. E halal të bavë zotë, ja njeri. Hajde, hajde, hajde. Kur qo, ty i kret i arroj. Banë më gëzu. A mi harru kret s'ki nevoj. A përshë qasë është të ndodhë për dit? Me mujtë mi ndreq punt nga dy, për tjetër sen, heqë pësë më kishë interesu. Veq më së gotë me gabuna i sen. Se, banët mi. Ti e i latë që maj mirë për jetën. Asë një fjallë në këtë botë së pa kishë ndreq disponimin, si shkjo e jotja. Besa ju fjallet mija. Gjithë shka ka munu me bon, veç mësë me t'jidhnu t'i kur. Unë jam të shvute bëti Abaz. Apo vjen që anina se që kënej mënet me kalu bëba tash. Hajde pra.
Ura se nu. U bom mirë që t'posh. Të nga qërë. Ndesh ta mi t'i thonë do laf e mërbur. Më të thonë drejtën i mera, unë mu po më vjerë mirë shumë që t'posh. Të t'ju patanis. Haj, qka? A pi thonë, a pi thu. Jo, jo. Jo thu i mërë se ty po kom qëpë më t'ni njerë. Hasan, do fjallë të rauna mi pa të thonë për djallin. Unë e Salini, me djallë e kom. Veç kom vendosë që i ma përgjësi për ta nuk marrë. Po thua? Po thonë. As gjak s'ly për ta? Ja, ja. E dim se po të thonë. Se djallë e Salini, lyp plumë. Në pikë ditës në lullë bollë. Oh, djale kam mërë, Hasan, për shka mi bon. Djale kam, Hasan. Djale kam. I merë. O, i merë. Folë. Po të me thonë edhe diçka. A më nuk e kam njetë me thonë kur gjoma s'ty në fjallë. Veç ditën e mirë, he burë. Abaze, a këthyje djali tyje? Jo, nuk u këthyje. Veq edhe pak, në kam bet. Unë se di qa keni bo me djalin tem ju. A i mu këthyje su këthyje në shpi. Na, s'kemi bo kur gjon, po a i ka bo do se në të ronda. Unë se di qa ka bo. Veç me izëm tem kur gjonë s'ka bon. Po din kretë që ka bon, edhe Hasani po din që ka vra djalin a i. Hasani, s'më ka thonë mu kur gjonë për to. Po s'po thot Hasani ty se ti po japish lopën Hasanit. Hasani... Nuk o që si buri ligë. Barki nuk dvet, Abaz. T'ligë të shtrim për toke. Engo që apë të thomë. Unë burrave t'ligë si unë e maj kur. Po shimi, Abaz. Unë pahiri kalova kësajde. Shihemi. Po gjithë pahiri ju ka përceni këtu parë, po... Edhe mos harro se mu gjithë kini me më gjithë që tu. Den pa, baba den jem që tu unë. Po shojim. Saliaga, ka gjumë e rrëshë pas ke marrë këtë punë.